Kemi në këto momente gazetaren Aida Topalli për të diskutuar mbi këtë ngjarje mjaft të rëndë, po shohim edhe pamjet në lagjen Dobraç të Shkodrës ku edhe ka ndodhur masakra e radhës. Aida, përshëndetje. Përshëndetje Dafina, në fakt e vërtet një masakër. Jo sa së fundmi Shkodra nuk ishte përballur me ngjarje të rënda kriminale, por në asnjë moment të paktën nuk patëm viktima, e aq më tepër të kishim edhe viktima të pafajshme. Doja, duke qenë se po dëgjoj edhe kolegen Alketën pak më parë dhe për të sqaruar disa gjëra, të paktën nga komunikimet që kanë patur me drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Deri tani kemi dy viktima të konfirmuara, që është Hamza Lici, vëllai i Ibrahim Licit, dhe nga ana tjetër edhe gruaja, e cila udhëtonte në motor së bashku me auto me bashortin e saj. Motori është përplasur, të paktën marr kjo nga të dhonat e drejta tanishme, është përplasur nga automjeti ku udhëtonin viktimat, ndërkohë që të plagosur kanë mbetur Arlin Bushati, që është edhe djali i ish kandidatit të Partisë Demokratike, dhe bashkëshorti i gruas që ka ndëruar jetë, pra që ishte dhe drejtues i motorit që u përplas nga makina e viktimave të ditës së sotme nga atentati i ndodhur në Dobraç të Shkodrës. Pra, Aida, dy mjete në lëvizje kanë shkëmbyer zjarr ndaj njëra tjetrës dhe njëri prej mjeteve ka përplasur edhe motorin ku lëvizte çifti. Tashmë gruaja është ndjerë. Që të jemi të qartë, atëherë të paktën deri tani nuk raportohet që të ketë patur shkëmbim zjarri mes dy automjeteve, pra mes automjetit që udhëtonin viktimat e ditës së sotme dhe dyshohet deri tani që të ketë qenë vetëm një automjet që ka qëlluar në drejtim të automjetit ku po udhëtonin Hamza Lici dhe Arlind Bushati. Dhe këta të fundit ndodheshin në mjetin me targa kroate? Po, pikërisht. Dhe është përplasur me një mur, pra ka humbur kontrollin dhe pasi ka humbur kontrollin, fatkeqësisht ka marrë me vete edhe motorin ku udhëtonin shifti i bashkëshortëve. Kështu raportohet deri tani që janë bashkëshortë të njëri tjetrin, duke humbur jetën gruaja dhe duke u plagosur rënd burri që ishte edhe drejtuesi i motomjetit. Nuk dihet ende nëse ndonjë nga plus. Po, kemi një problem me lidhjen, jemi me Aida Topalli, gazetari, duke diskutuar për këtë ngjarje mjaft të rëndë, masakër që ka ndodhur më pak se sa një orë më herët në qytetin e Shkodrës. Po, Aida? Nuk e di, jemi tani, besoj? Po, jemi, dëgjohemi. Dhe ajo që po thoja ishte, nuk dihet nëse ndaj çiftit të bashkëshortëve apo çifti i bashkëshortëve ka marrë ndonjë plumb apo ka qenë përplasje nga automjeti ku udhëtonin Hamza Lici dhe Arlind Bushati që ka shkaktuar edhe plagosjen e rëndë dhe humbjen e jetës gruas. Ndërkohë, ky nuk është rast i parë, por edhe më herët ka pasur përplasje me armë dhe raste ngjarje mjaft të rënda mes bandave apo grupeve të ndryshme në Shkodër. Sa i përket motiveve, mund të thuhet diçka në këtë moment? Apo do të kalonim në aludim? Do të kalonim pa diskutim në aludime, sepse kemi të bëjmë të paktën me dy fiset më të mëdhaja në Shkodër, sa i takon botës së krimit, fisit të Bajri dhe fisit të Lici. Në momentin që ndodhë një ngjarje kriminale dhe sidomos kur thuhet në Dobraç, dy të parët, fiset e para që të shkojnë në mendje që mund këtë patur një përplasje, Dafina, janë ose Bajrajt ose Licë. Dhe në momentin qoftë edhe ne si gazetarë, në momentin që dëgjojmë se kush janë viktimat, atëherë rikthehemi pas në histori dhe kujtojmë se ndër vite këto dy fise kanë patur përplasje të një pasnjëshme me njëra tjetrën, përplasje të cilat u agravuan me vrasjen e Endri Mustafës, ku i dyshuar, i shpallur në kërkim dhe më pas i arrestuar është Ibrahim Lici, që është edhe vëllai i viktimës së sotme Hamza Lici. Atko nisi një përplasje e ashpër mes fisit Bajri dhe fisit Lici, pra u ashpërsuan akoma më shumë marrëdhëniet e ndërlikuara mes tyre dhe pati edhe një lloj dyshohet të paktën deri në këtë moment të kishte edhe një përplasje hakmarrjeje me njëra tjetrën. Kjo është një nga pistat kryesore që ka gjithmonë policia dhe prokuroria në momentin që ndodh një ngjarje kriminale të paktën kur viktimë është antari njërit prej këtyre dy fiseve, pa përplasja mes fisit Bajri dhe fisit Lici, por me gjitha të duhet thënë që fisi Lici dhe të paktën Ibrahim Lici dhe Hamza Lici janë të etiketuar dhe për ngjarje të tjera të rëndë.
funda të ndodhura jo vetëm në qytetin e Shkodrës, por edhe jashtë vendit aty ku kanë ushtruar aktivitetin e tyre ndër vite, kështu që nuk bien poshtë as pista të reja të dala në dritë që mund të jenë qoftë edhe ato të trafikut të lëndëve narkotike, gjithmonë jashtë territorit shqiptar e konkretisht në shtetin turk. Mirë, na bashkohet në këto momente edhe eksperti për çështjet e sigurisë, zoti Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje. Përshëndetje. Ju si e vlerësoni këtë rast dhe në drejtim të mundësisë së policisë për zbardhjen e ngjarjes? Kur ngjarja sapo ka ndodhur, është ende herët për të nxjerr pista, por sigurisht që emrat të bëjnë që të ndërtosh disa pista për të cilat mendojnë që kjo ngjarje mund të ketë këto motive. Në këtë automjet në cilin ka ndodhur atentati, kemi dy emrat njohur, një i familjes Liçi, pra vllai Ibrahim Liçit, Hamza Liçi, dhe një person tjetër i cili quhet Arlind Bushati, mos gaboj, paktën nga këto emrat që kam marr, i cili është djali i ish deputetit, ish kandidatit për kryetar bashkie. Kujtojmë dhe kthehemi në kohë për të dy personat të cilët kanë pasur probleme. Rasti i kandidatit ka qenë një shpërthim që është vendosur në biznesin e tij në kohën që ai kandidonte, i cili siç duket ka qenë mesazh i personave të cilët ishin të interesuar për ta trembur apo për të çuar mesazhin e tyre ndaj kandidatit për kryetar bashkie. Dhe ndërkohë një ngjarje tjetër ka ndodhur me djalin e tij, i cili po këtë vit, në mos gaboj brenda muajit tetor, ka denoncuar në polici kur në afërsi të shtetitores është kërcënuar me armë nga dy persona të cilët kanë qenë motor të maskuar me skafandër, por nuk ka pasur shkëmbim zjarri, nuk ka pasur të qelluara, por ka qenë vetëm një kërcënim në drejtim të tij, gjë për cilën ai ka referuar në polici. Pra, shiko, kemi dy pista, ndoshta që mund të lidhen me të njëjtin grup ndaj tyre, të cilët janë dhe mund të kenë ndërtuar këtë atentat. Sigurisht që policia si mbetet të marrë dëshmitar të rastit, të ketë mundësi të mbledhë kamerat e mundshme që nga momenti afër dhe rreth vendit ngjarjes, dhe me siguri do të shikojmë dhe do të dëgjojmë që diku afër do të gjendet një mjet i djegur të njëjtat forma, të njëjtat skema që krimi dhe grupet kriminale i përdorin. Pra armët e asgjësim masiv Kalashnikov, makinat me siguri të vjedhura apo me targa dubluara dhe një makinë diku me siguri shumë më pas do të dëgjojmë që do të gjendet një makinë që është duke u djegur apo e djegur në distancë të caktuar. Dhe cilët mund të jenë persona të cilët mund të kenë marrë pjesë, sepse në një atentat nuk ndodh kurrë që të kemi dy persona, duhet të kemi më shumë persona. Megjithatë, është moment në cilin kemi mundësi të marrim dhëna nga terreni, ata që janë gazetarët apo dhëna që mund vinë në nëmërët burimeve që mund marrë. Pa diskutim, do t'jemi në lidhje pas pak edhe me Klodian Zhivani, në gazetarin e Top Channel në Shkodër. Aida, Bushati, Arlind Bushati, kam betur i plagosur, është në spital, si pas të dhënave të deri tanishme, por njësoj si që Zoti Softa bëri me dije, më konfirmojnë edhe nga Shkodra që ka raportuar, ka denoncuar në polici për një kërcënim nga personat armatosur rreth 3 javë më parë pikërisht në Shkodër. Cila është lidhja e Bushatit me licin që humbi jetën sot në këtë atentat? Atëherë, të paktën deri tani, duke qenë është lehtësisht e kuptueshme që kemi të bëjmë edhe me një marrëdhënie miqësore mes njëri tjetrit, por nuk duhet harrojmë Dafina që ndoshta diçka më paraprake, nuk duhet harrojmë që jemi përpara zgjedhjeve.